Policia e Tiranës ka mundur që të zbardhë rolin e Ilir Beqarajt në atentatin e ndodhur pas ditën e 15 marsit ku mbeti i vrar pranë banesës së tij Gentian Bejtaj. Sipas hetimeve rezulton se i arrestuar Ilir Beqaraj, i njohur ndryshe edhe me mbiemrin Brahimi, dyshohet se ka qenë në rolin e shoferit që ka larguar autorët nga fshati Hasan, ku më parë dogjën automjetin tip Land Rover. Me hapjen e kamerave të sigurisë është rindërtuar edhe itinerari autorëve, ku dyshohet se Ilir Beqaraj drejton të golfin 7-a ngjyrë të zez, ku pasi ka marrë 4 autorët e dyshuar, janë larguar në drejtim të Bubqit të Krujës. Makina tip Golf 7-a, e përdorur nga Ilir Beqaraj, është në pronësi të 30 vjeçarit Edison Haxhiu, i cili sipas hetimeve rezulton se ka mbajtur të fshehur për disa ditë automjetin e tij. Më pas me 19 mars, Edison Haxhiu dyshohet se ka ndërruar disjet automjetit, që të mos binte në sy nga policia, e cila ishte vënë në kërkim të këtij automjeti të dyshuar. Por identifikimi i makinës është bërë nëpërmjet targave që kishin vendosur në bagazh. Pas sekuestrimit, brenda automjetit policia ka gjetur edhe disa qese të zeza që përdoren për rrësimin e xhamave. Gjetja e automjetit shihet me shumë vlerë për hetuesit, ku mësohet se brenda saj janë marrë edhe profile të ADN-s. Ndërkohë nga ekspertiza ka rezultuar se në drejtim të 43 vjeçarit Bejtja është qelluar nga 3 Kalashnikov. Mes të tjerash ABC News mëson se automjeti tip Land Rover me 4 autorët e dyshuar ka ardhur nga aksi rrugor që lidh Tiranën me zonën e Larushkës, ndërsa pas atentatit është larguar drejt fshatit Hasan. Për sa i përket motivit të vrasjes, hetimet janë shtrirë në konfliktet e vjetra të Gentian Bejtjajt, duke mos përjashtuar edhe mundësinë se vrasja mund të jetë porositur nga persona të tjerë e autorët të jenë paguar dhe jo të kenë pasur konflikte të drejtpërdrejta me viktimën.